Ata janë të rinj ekselent, potencialet e të cilve mund të shfrytëzoheshin në tregun e punës, në rast se nuk do të largoheshin nga Shqipëria. Nën aspiratën për të vazhduar studimet e larta në universitetet më të mira europiane e botërore, një pjesë e konsiderueshme e maturantëve janë në ditët e fundit të qëndrimit të tyre në Shqipëri. Madje, as emocioni maturës, ceremonitë e diplomimit dhe vlerësimet nuk zhbën vendosmërinë për të ulur në auditorit e huaja. Ada Markece është një nga maturantet ekselente të gjimnazit Samir Frashëri në Tiranë. Ky është kontakti sa i fundit me klasën dhe takimet me bashkëmoshatarët. Ajo ka aplikuar dhe vendosur të studiojë në Gjermani, duke e konsideruar këtë si një ndër investimet më të rëndësishme të familjes së saj. Unë sa po marova tek ambasada edhe kam vendosur që të iki jashtë, dua të vazhdoj për mekatronik në Universitetin e Teknik të Menihut, dhe shpresoj që të pranohem. Dhe kam një familje që është shumë e apasionuar pas arsimit edhe gjithmonë ka bërë shumë që ne të arsimojmë mirë edhe jashtë, dhe domethënë mi janë arsimuar jashtë arsimin e lartë edhe gjatë verës kam shkuar, kam bërë kurse verore dhe kam parë në universitetin edhe jetën studentore atje. E zëvëm në njëmë, sepse më duke me përshtashme për mua. Duke qënë se kam bërë edhe këtu dhe atje kurs, kam arritur një vel shumë të mirë edhe kam përgatitur, kam folur atje, nuk është se kam vetëm në teori. Drejt Menihut të Gjermanis, do të udhëtoj edhe Naila Velçani. Kam zgjedhur Gjermanin, një nga arsyet ka qenë kushtet, janë kushtet në cilat zhvillohet mësimdhënia atje, sepse kam qenë. Edhe mundësitë e punësimit, edhe e ardhmja që është deri diku e siguruar në qoftë se ti ke një arsim të rregull të lartë. Mjekësin dhe pas mjekësisë të përgjithshme kam shef neurokirurgjin. Shkollë gjatë përgjithsesi është e duhur ame ndo. Për të, largimi është më i trisht, gati në nota zhgënjëse. Mua mi kanë thyer pritshmëritë rezultatet e provimeve të maturës, për shkak se për përgatitjen që supozohet, domethënë që kisha, nuk arrita ato çka doja. Domethënë matematik prisja rezultate të shkëlqyera maksimale, por vlerësova ju me notë maksimale. Jo me notë maksimale. Pak a shumë mesatarja jote cila është? Mesatari im është 9.5, mesatari e 3 viteve. Franca është një tjetër vend i zgjedhur nga maturanti Fabi Kenuti, i cili do të studioj informatik. Rrugtimi ka nisur për në tek studimet e landa, ka nisur që me gjimnazin, tani është vazhdimi, shpjesa më e vështirë, tani mendojmë që të shkojmë jashtë, i kemi bërë gjitha aplikimet, i kam bërë gjitha aplikimet, në Francë është zgjedhja më e mirë, aty kam aplikuar, më ka dalë dhe përgjigja, shqyqyr. Në cilin qytet? Në Lille, në verit Francës, afër me Belgjika, qytet i qetë, do me thonë, është si urdjese, edhe terenin. Francën edhe kam zgjedhë më shumë, kultura frankofone njëhet domethënë si kulturë ja jashtëzakonshme. U bë edhe europiani këto në fund, tifoz jemi. Franca ka si kërkesë që nuk lejon çdo kënd që të shkojë aty domethënë. Duhet vetëm të jesh i njohur si mirë gjuhës, kërkon diplomën, kërkon shumë gjëra. Po studoj në informatik, në lëndën e informatikës. Ja kam qenë i prirur gjithmonë, mendoj, sipas mendimit tim që informatika ka qenë gjithmonë për mua. Lëndët që kanë lidhje me informatikën janë lëndët që unë i kam më përzemër dhe studioj më shumë dhe kam rezultate më të larta. Informatikën vetë, pjesët kompjuterike, lajmet të tjera i ndjek gjithmonë, kjo që jam edhe informuar nga kjo pjesë. Drejtuesja e shkollës Samir Frashëri te Uta Dobi investoi kohë dhe vendosi në gatishmëri të gjithë stafin e mësuesve për të nxjerrë dëftesat dhe për të përgatitur dokumentacionin e nevojshëm për nxënësit që do të studiojnë jashtë, në mënyrë që të jenë brenda afatit të pranimit në universitete. Nga 538 maturantë që janë në total, 200 prej tyre kanë aplikuar për të studiuar jashtë shtetit. Nga këta 200 maturantë që kanë aplikuar për jashtë shtetit, pjesa më e madhe kanë aplikuar për në Gjermani. Se dihet që kjo shkollë është një shkollë projekt dy gjuhësh, është shqiptar dhe gjerman. Dhe nga ne jemi përpjekur, kemi dalë në punë ditën e shtunë edhe të diel, sipas porosisë ministres së arsimit dhe të drejtorisë arsimore, dhe i kemi krijuar lehtësira maturantëve në mënyrë që të mos kenë probleme në plotësimin e dokumentacionit. Pra, ditën e diel janë shpërndarë të gjitha dokumentat, pra certifikata e notave dhe diploma për maturantët që do shkojnë në Gjermani, dhe ata ditën e hënë në mëngjes i kishin gati.
Në nivel kombëtar, autoritetet arsimore numrojnë mbi 6.000 maturant të këtij viti që kanë plotësuar dokumentacionin dhe kanë konvertuar diplomat për vendin ku do të nisin studimet. Në 22.000 maturant, numri 6.000 është një numër që nuk ka ndonjë fluks të jashtëzakonshëm apo ndonjë trend të jashtëzakonshëm, ndoshta kjo për arsye se tani më edhe me ligjin e arsimit të lartë dhe me vlerësimin shumë të madh që po të jepet universiteteve tona dhe me garën që po bëhet duke i futur universitetet publike dhe jo publike në një stand, në të njëjtën procedurë, të njëjtin standard, krijohet mundësia e aplikimit më të mirë. Kur pyet Adën, Nailën dhe Fabin, nëse duan të kthehen në Shqipëri, përgjigja është gati e njëjtë. Nuk e di me situatën që është në Shqipëri, do thoja jo. Nuk kam në plan. Madje shpresoj që të rish dhe prindrit edhe. Nuk është se këtu kemi një mundësi shumë mirë ekonomike, po që është pak e vështirë edhe mendoj që atje do ishte më mirë. Jo, është. Në qoftë se vetë andej bën gjithatë shkollim, gjithatë arsim dhe të kthesh këtu. Sepse vendi jon këto ofron. Të shohim çfarë do na rezervoj fati. Nuk i diet asnjëherë fatit. Nëse mira shqiptarë zgjodhin azilin si mënyrë për të kaluar kufin shqiptar në emër të një të ardhme më të mirë në vendet europiane, largimet e të rinjve për studime jashtë vendit përbën një mënyrë ndryshe për të ikur. Ata prekin kështu edhe perëndimin, edhe suksesin arsimor atje.